Önce beni yapmak yok, çok personelim rahat. Son problem, espèce vidéo ça. Comment donc ça ma beau vidéo ça c'est ça va. Oh la vache quand c'est du. Oh. Ah. Que no te gusta tu pues me che. Robio Z extreme, con más shock. Se podemos ver video vetom. Qëre, Amiri. Amiri. Didi? Tas podem me bo, qëre lullje, o lullje, o lullje, o. Mori lullje, une së pas. Mori lullje, o. Vez por aí no nível. Fodil! Tchau com ele, não tá escada. Tchau com ele, não, mas em dia de codas, é, é, é. Tá escada, tá ali, pinata. Nas que não me lupa, aí também não me lupa. Potás na escola, tchau, tieta. Tchura, Pascal. Multifante. E campeã, tchau. Ah, mai mune faci. O une du n-am mai iubi, o ti. E mai mune codes, fie. Ia, ia. O a une comentor, ce-a tie comentmit, amureve. Amureve! Ubo. La ba la ba, la ba la ba, la ba la ba, la ba la ba. Tiki pa, e o mără măt. Kaj duhet me ta fruktus duhet me ty. O, mët! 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 Ti mërë të pare. Pare, pare, pare. Që ku jam me zinjër të kodës jet, jet, jet. Që ku jam me zinjër të kodës jet, jet. Që kësot kom ishku ditiku, sun e zgatë shumë. Që ta shioj me mapë. Oh, inshallah, chica, chica, chica. Ah, brunun. Mama, mama, mama. Yes, yes. Kjo, mo pa e rëshok. O, ta shtak që, inshallah, une, ti më skajt. A, të lute. Yes, une e rion. Vis të rështot. Yes, une që vo vashok. E po ju më se shkru një YouTube që kom e po këtë video, e rion largohet. Që unë jo me të borë, shok, po qëre, o masë më shtyri se të mësë. Qëre, jo me të borë, po do këti kaltër. Ta shëk qëmë, shok. Që, që, ue, shok. Që, ku për shkru në aty në altë? Itë, itë. Po nuk di anglisht qënë, shqip di. Së unë janë shqipëtar! Nga Kosova! A dhe së muna me livrit një erë se jo me ngrinës. O shok po shirë dzi, veç sa dalë që aty pak. Më falë se po shirë dzi. O, ku me po marë esens po shok. O shok prit veç dalë pe që tushit, prit pak. Prit që sa 6, 5, 4, 3, 2, 1. Që po dalë shok. Që jem tu e, që fillova, që shok jo mi, që shok, po ndështë e shi një pak zi se së të punu mirë, që të kam piterë, jep ma shpejt, jep ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, komi mytë, ngellë canat,
Geltona çiz dinme kreni şkol. Çöre ni unite tega. Çür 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 pisi. Çür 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 pisi. Aduna. Es un año en shock, pifito y presto, tredito, pifito y copelme sin da canio. ¡Oh, mot! ¿La mare? ¿Tú supe? ¡Oh, shock, se di, tú supe, chai, chai, chai! Como chata, oh, chacha, ni un impuesto como a mí. Shog, diska, mjeti. No, se ne moriš. Oh, kato te njih, kato vaj, srte nos. Stikaš kon. Postoje en te gao šo. Au gu. Šok. Šok mama ja ću kako čistiti video. Boni lojka jer ja ljegoj sve što ti bi mene pluta me ću pluta. Dhe dvjeta kshyre një, një mi dvjeta, lajka, 200 lajka, sa doni, një krysoja më se boni, 2 është mirë, 3 është mirë, vetë një më se boni, lutën lajka, sa ma shumë lajka, shumë, tumë shumë, ju të shumë atë të boni lajka, tumë, ko me bërë ta video, ajë tumë. Che Erion te topo vomra padel tum show tum boni like ayudu.